Arrestimin e tij me urdhër të SPAK, kryebashkiaku i Tiranës Erion Velia e shet si një goditje politike për Partinë Socialiste. Me të ose jo, Velia i thot se Rama dhe Partia Socialiste do të fitojnë mandatin e 4. Deklarimet ai bëri në Frontline në Report TV. A është arrestimi juaj me prapavej politike? Kush ju donte jashtë fushatës së 11 majit? Dyshoj që SPAK vuan nga një kompleks për të bërë kandarin, kush do palë të goditet, dhe asnjë mos fitoj pastër e drejt një shumicë të qartë. Kjo është një përpjekje e kotë. Me ose pa mua në Tiranë, Partia Socialiste dhe Edi Rama do fitojnë bindshëm mandatin për Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Do që në nderin e SPAK-ut të mos futej në politik ose si Di Pietro në Itali të bëj parti politike e të kandidonte. Por me letra anonime dhe tafman e Olsit për metër katror, po humbet imazhin e mirë që e mbështetën të gjithë. Çfarë prisni nga ankimi më 11 mars? Pres drejtësit, i kthejmë punës në Tiranë. Të bëjmë shkollat në Astir, të sjellim drekën për fëmijët në të gjitha shkollat e Tiranës, të bëjmë gati qytetin për Giro d'Italia dhe komunitetin politike europiane më rëndësishmja, të bashkohem me familjen time, thot Veliaj. Ky fundit ndër të tjera, thot se nuk ka pasur blloqe për të vrarë 4 vet më 21 janar, dhe as djalë që të pjek 26 të tjerë të gjallë në Gërdec, duke i ngritur pyetjen drejtësisë, sepse ai përbën rrezikshmëri të lartë shoqërore, ndërsa Sali Berisha apo Shkëlzem Berisha nuk përbëjnë rrezikshmëri shoqërore dhe janë të lirë, ndryshe nga ai që sot është në qeli.